nderuar shikues, mirë se vini në emisionin Reflekto. Sot në këtë emision që është i juaji për mërgjimtarët, kam ftuar një mërgjimtare e cila quhet Dafina dhe është nga Kosova me origjinë dhe ka krijuar një kukull shumë të bukur që me që Dafina është nga Kosova, le të ta quajmë këtë kukull kukulla kosovare. Mirë se vjen në emisionin Reflekto, Dafine dashur. Mund të na prezentohesh pak me emër, me mbiemër, pse flet kaq bukur shqip? Faleminderit për ftesë. Po, unë jam Dafina që shtoa portit, i kam 2 fëmijë, kam një burr, jetoj me një vend të vogël nga të naturës në Winterthur. Edhe po e kam një projekt që kam kështu që e bëj nga thellësia e zemrës, edhe inshallah muj me kontaktu shumë njerëz me këtë emision për mu angazhu me kësi lloj projekte. Ti je nga Kosova? Po. E ke lind në Kosovë apo ke lind këtu? Kum lind në Kosovë, në Prishtinë, edhe kum jetu me një katon nga Cuarekës, që ako jam një studençan, ashtë një në e Kosovë. Studençan, edhe unë kam origjinë nga Cuareka, por kam lind diku tjetër. Po, edhe me 5 vjetë, jo me 7 vjetë, jo me 5 vjetë, ku morë në Zvicër. Me 5 vjetë? 7 vjetë. Me 7 vjetë. Po. Dafin, si lindi ideja për të krijuar një kukull, sepse me sa e di je e para shqiptare që ke kriju një kukull për fëmijë? Ideja ka lind, do të mja njësë shumë kërë jam konë fëmijë për me ditë pëse ka lind kjo ide. Po, sigurisht. Po, unë me 5 vjetë, kur këmë jetu në Kosovë, babi jem ka ikë prej Kosovë se shkijet e kanë lypë, edhe më kujtojtë... Nga presioni? Po, u konë i angazhu në politikë, edhe për me pas një Kosovë të lirë, si kur shumë shqiptarë qërë. Baba i quhet Sejdi Gegaj, po e njohim ne këto. Edhe jeton në Zvicër? Po, jeton në Zvicër, ka i ka atëherë edhe për mu konë një ndjenje shumë e keqe, se nuk e kena ditë ku është babi. Mas 2 jave kena marrë lajmin që është mirë, që kam rrinë në Zvicër, që është me një vend që është sigurt. Sepse ka qeni përndjekur nga qëtë armikut. Po, edhe atëherë, unë kom pas shumë ndim prej agjallarve, prej hala, mi ka ndimu mamit edhe neve, se na pa babi normal nuk ishmi pas rogë, i kena jetu në bashkaria dhe e kom një atëherë që ka do me thonë me pas ndim prej dikujna. Sa mirë. Tani dikur me 7 vjetë u konë edhe për neve rëzik me najtë në Kosovë, se shkijet e kanë lypë babit e tani e kanë... Familjen e ti. Gacmu edhe me familje, tani kena orë edhe nga Zvicër. Edhe na kena pas shumë fatë, se Zvicra na ka bo njeve banesën gati, kena orë me aeroplan, nuk kena duft me ikë. Sa mirë. Atëherë kum një apet një ndim që... Ki kuptu që dhe me thonë ndimja. Që ka do me thonë ndimja. Edhe tani kur kena orë në Zvicër, kur kena tu këto, normal u ka një idea për me najtë një kohë shkurt, edhe mu këtu apet prapë, se babi jam jeton për Kosovë, për lirin e Kosovës, për babin është... E randë me najtë në gërbet. Numri parë është Kosova, tani vjen kështu familja. Numri parë është Kosova, tani familje. Po, edhe është mirë që e pas ke kuptu këte? Mu kanë, po. Edhe tani jamo që shu kanë kua me luftë, me kretë nuk kena mujtë më këtë në Kosovë, kena najtë në Zvicër, edhe kena e tu këto, tani ka ardhë kua luftës, edhe në këtë luftës babi e mu angazhu shumë prej Zvicrës. Për lirin e Kosovës, për lirin e Kosovës, po kena që shumë para në Kosovë, na për para kena e tu me tesha kështu, të përdarta, nuk kena ble tesha të reja, se për babi nuk kanë shumë rëndësi. Kjo është taj reflektimi që e patëm fjallën. Po. Që me thonë që njeri ju kalon në përkësi sfida, për me mirë kujtë edhe vetës. Po. Për me mledhë e më parët edhe për mi qunë Kosovë, njëherë për familje mi ndimu, tani këtë luftës normal edhe për UÇK-n, ashtë ta banë me thonë edhe në mision. Bravo, mund është me thonë edhe për UÇK-n, bravo. Që ka luftu për lirin e Kosovë. A i thonë nëherë babit, pse babi ne po rritime me teshat vjetrat për dorta, e ti po qanë të holla në Kosovë dhe për UÇK, a i thonë nëherë? Jo kur. Atëherë kërë jam konë thëmija, kam një docane kur tje thëmit kujtohen, një tishka më kujtojt shumë mirë u konë verë, edhe kena lypë në më shkumë bazen thëmija, edhe kena thonë babit ta gjagjit, se dhe gjagjit tani dikur ka jetu, o gja jam ka jetu në Zvicër, a banë më shkumë bazen se shumë zetë, tani gjagjit ka korë me hymin e bazenit që ka pagujna na, mujna mi që parë në Kosovë dhe minimu një familjes në luft, me shpetu ose mund me ble më hongër të shka, ose
ushtria e Kosovës mund me ble armë për mi mbrojt shqiptarët edhe unë jam rrit me ato, se babi jam u kanë shoking ushtja Adem Demaçit, e ka pas Adem Demaçin si bab dytë, edhe na jena rrit ashtu, babi jam edhe familja jonë, për neve është gjë normale, me një mund janë i tjetrit, shka janë njerës ma të fort, me një mund njerës shka i kanë punë të ma keq, e qështu që është... A di që ka po tutje, unë e këtë fjallët e tua i kisha shkrujt midis Kosovë dikon me një apartment të madhë, një blok të madhë, që mos ma haru kur. Këtë fjallët ka që të bukra që po i tutje. Lumët, Dafina. Po nuk mojë ndryshe, kam kështu në gjak, se kur të rritës që ashtu, tani nuk mojsh me ndryshu, tani e ki shka në veti që me ndimbu. E tani dikur kër jam rritë edhe unë e madhe, edhe unë i kum ndimbu shumë Kosova, gjallarve, familjes, edhe krejtë kush ka pas nevoj. Edhe ende jetu një mutje, me projektin ta. Edhe dikur ja kum njësë edhe me mledhë ndima, na për shoqni, se këtu në Zvicër, kur të është Krishtlindja, mledhë ndima dhe qojnë, indimojnë dikujnë, edhe unë ja kum njësë me mledhë ndima për në Kosovë, i kum qu familje, shka jetojnë në Kosovë, shka kanë pas nevoj. Dikur e kum vrejt që këtë në Zvicër thuhet një kasan që s'ka tokë, e mushish me uj, e uj, a i kasani kur nuk mushet. Një kazan që nuk ka fund? Po, që nuk ka fund. Edhe unë e kum vrejt që me ndimat e mija, unë ndimbaj, dikujna në ashta blenë tani për dimën dru, tani ndimaj apet, në ashta kanë tani bukë për 2 muja, ma ajo ndima gjithë duhet me hecë për me mujtë. Adin është një kasan pa tokë. Edhe kështu ka linë projekti me minimu jo me pare, po me punë. Me diçka gëcilt. Me kriju projekt të caktuar. Po, edhe tani i kum gjithë të gra që janë kanë të interesun, jam janë isë me këtë projekt me mu bashkë, edhe atynve tani unë nuk i nimoj me pare, po ja vlerësoj punën, ja vlerësoj jetën, ja një... Mos ja jep peshkin, po mësoje me zanë peshkon. Po, qështon. Dafina, po flisni shumë bukur Shqip, a ke shku në shkollën Shqipe, apo se e ke mësu gjuhën ti? Musë më do këtë që foli shumë i Shqip, ma faleminderit. Mesat kam dhe gjuhë, ti fletë shumë bukur Shqip. Po, normal që e ke mësu gjuhën në Kosovë, edhe tani kur ku marrë në Zvicër, ku më shku edhe në shkollë Shqip, të babi jem, se babi jem ka dhonë shkollë Shqip. Babi jëtë ka qenë mësu si shkollën Shqipe? Edhe të shpia kena pas kështu si legjë, vetëm me folë Shqip, së kena gudzu me folë gjermanisht. Edhe për që ato në nuk di Shqip mu përlo, se na të shpia kërë konë, babi të shpia kur nuk jena përlo. E qështu ne këmë su Shqipën, edhe me mamin e me babin foli Shqip. Kukulla është dhurata me bukur. Si ka qenë fëmija jote? A ke pas kukulla? Se njëherë the se deri 7 vjetë, babi ka qenë i përndjekur, mandi ka dalë në Zvicër. Atë ku, a ke pas në i kukullë? Se a i mbanë mend gjitha ato që i keni pas problemet me policinë sërbe, a i mbanë mend të edhe si këtë i kaluaj? A ke pas në i kukullë në atë ku, apo je përqëtëru vetëm në ato mërzit që i keni pas për përndjekin e babit? Jo, mu më kujtuat minia në Kosovë shumë mirë, jena konë prej mëngjesit deri në aksham jashtë, mu më pëlqen shumë e najtë jashtë, po, të lujtë. I kena pas kushtet shumë dopta, a mi me thonë dopta? Po, varfni ka qenë, e vërti. Sepse gjallarët e mi dhe babi jem edhe mami e kretë, që kena konë familja janë interesu për pavarësinë e Kosovës e jo për biznese. E jo për kushtet personale? Po, i kena pas kushtet dopta, po për mu si thmi janë konë kushtet perfekte. E kum pasu në një kukull që hala jema ka kep me një basëm 2 vjetër që nuk i ka vytë ma me një qashaf 2 vjetër. E ka kep ajo, e ka qep vetë. Po, edhe ma ka. A i ke pati kur e ka qep kukullën? Jo, se kum patu kep, po ma ka prumu atë kukullën si dhurat, edhe unë e kum dasht atë kukullën shumë. Si i ka pas emrin? Nuk kum kujtohet emrin që shë ka pas, ama kam kështu fotografie në kry, që ka ndoshta ka qenë vish kukullë. Po, u konë e bardhë me qashaf bardhë e kepna dhe u konë për mu gjithë shka që na nuk kina pas lojna qera, lojnat e tune janë konë shka na ka dho natura për jashtë në barë, shka ka pas në malë, shka ka pas të reka, po unë e besoj që me quqa si thmini është ma e mirë. Ma e mirë, është lumëturia ma madhe për krejtë thmin, me mujtë me e tu ashto. Qatë kukull e ke pasë dhe qatë kukull e ke dashtë, edhe ajo kukulla jote nuk pas ka pas emër, si kur që si ju ke lanë kukullave tua emër. Jo, kukullat nuk kanë emën, se unë e menoj që si cilit thmi du të mja vendosë emnin vetë kukullës,
kur ta ka të shtëpia, kur ta merr nashta e fëmia e kanë prej si lindin ose e marrin dikur me një kohë ma vonë dhe ja japin kukullës emrin e vet. Dhe kukullat nuk kanë gjeni, as nuk janë femën, as nuk janë djallë. Do kukulla janë kështu si me pantolla, do kukulla janë si me fistan. Do me thonë fëmiu, kur e merr kukullën tënde, që unë kam dëshirë me e quajt kukulla e Kosovës. Po. Do ta blejnë edhe shumë kultura tjera. Po. Do ta blejnë edhe arabët, edhe do ta blejnë edhe italianët, edhe zvicranët, edhe francezët, hollandezët. Mirë po kukulla e ka nacionalitetin kosovar. Po. Edhe pse ka lind në Zvicër, në Zyre, e ke kriju ti një kosovare shumë e mirë. Me lind ka lind Prizren, se kukullën e parë, kështu taman e ka kepi Liriona, ajo e tonë Prizren. Ti e ke mësu? Po. Qysh i ke mësu ato gratë Kosovë me e qep kukullën? Po. Unë për veti nuk di me kep, s'kam talent për me kep, e kum ba një kurs të vogël, jam mësu që do të me kep kukullën perfekt për më smut qa, për më menajt mirë për më ujtë me shite edhe na për shitura, me një ndjenje të mirë që nuk prishet. Po, një ndjenje të mirë, sa mirë për fu. Edhe tani krejt është kështu projekt online, se u konë bashkua koronës edhe nuk u mujtë me shku në Kosovë. E ke bo një video duke qep ti? Jo, me FaceTime kena fol edhe tani ka 3-4 orë vanon dhe kur ta mësoj një grue për me kep një kukull. Edhe që shtu ne e na mësu edhe ja kena njës projektin krejt bashk edhe u bo një krejt bashk, të me thonë kukulla e parë pas ka lind në Prizren. Po. Në vendin ma historik Kosovës. Klumt më Dafina, klumt. Faleminderit. A mendon Dafin, kur të kthejesh ti, se mu po më duket se ti e sheh vetin në secilin fëmijë. Po. Që i ka kukullën tënde në dorë. Po. A mendon se kukulla në qatë kohë që ti e ke pasat kukullën që ta ka bëhalla, që e ka qep? Po. A të ka ndihmu në qatë kohë me përballu që ato probleme që i keni pas për ndjekjet e prindit? Po, shumë. Ka ndihmu? Shumë, po. Se unë jam një njëri me shumë emocione, kam emocionet kur gëzona shumë, janë isi me kaj, kur të mërzit në kaj, kam plot emocione, edhe për mu kanë shumë mirë me pas një kukull që mu mja kalzu emocionet e mija. Kur ku marë në Zvicër, se ku marë kukullin me veti, se normal nuk kina pas ven me marë shumë sene, kina duft vetëm i marë senet ma të vlefshme me veti. Por rrugë shka ju ka ndasht. Po, edhe nuk e ku marë kukullin me veti, edhe më ka ndiku tani shumë kohë në parë, kur jam konë Zvicër. Po e ku më ditë që dikon ashtë edhe... Ka mungu kukulla? Po. A e ke gjetë pastaj? Jo, u djegë në luft, u frish shpia dhe u djegë edhe kukulla. Po e kam zemë. A tu ka vind? Atëherë, si thmi me siguri, amo tani kohë gjatë... Tani ki kriju kukulla tua? Tash i kum kriju të mje, tash i kam 100 kukulla. Bravo, 100 kukulla, je shqiptarja e parë që të ka rënë mend me kriju një kukull. Unë e menoj se nga ajo që ka kam mësu në pedagogji se punojnë këtë drejtem, kukulla është edukimi parë. Do me thonë me kukullën të fëmijë mëson të fletë bukur, sepse me kukullën fëmijët zakonisht ju vjen turp me fol me të rriturit, mirë po me kukullën shprehen lirisht. Kukulla është diçka me cilën fëmijët komunikojnë dhe plus mësojnë të jenë empatik, ndjeshëm. A mendon ti edhe kështu? Po, patjetër. Kështu vizionin e kam prej Maria Montessorin, ashtë edhe do e njojnë. Maria Montessorin ka jetu në Itali, edhe ajo i ka ndimu thmive mu zhvillu shumë mirë, edhe i ka po thmije në gjithë, jo si thmi, po si person. Nuk u sjallë me thmi si kur mu konë ata mes me ditë kur gjo, ose mes me ditë me fola, mes me ditë me shkryt, po u sjallë me shumë respekt me thmi, edhe me një, që shtu e të shqip, kështu në sy me sy. Po, me një vidin e sikur me të rriturin me folë. Po. Edhe Maria Montessori thot, ndimam me mësu vetë, edhe për mu kanë shumë rëndësi me pas kukulla pa ftyrë, se thmija ka shumë emocione, thmija me 1 minutë kesh me qetërin a njës me kaj, tani bat nërvaz, tani mërzitet, e kukulla nuk ka ftyrë, se emocionet thmija i menojnë kry edhe nuk... Po, fantazojnë, që dhe me thonë që po duket kukulla që po duke mon. I ka të njërat emocione. Po, edhe besaj që është shumë mirë për shumë e rëndësishme. Për me zhvillu edhe empatien kështu në. Edhe për me ditë, po, dikush është për mu këto, qëfar menimi e kam,
nuk më thot kjo është keq, a kjo është mirë, po më ganë është me mu, lunë me mu, flerë me mu. Është afër meje. Po, është afër meje dhe nuk më edukon të në kohën. Edhe shumë bukur për e thu, si kur kukullat kishë fytyrë, sy, buzë, atëherë do të kishte një gjestik ose do të dukej e buzëqeshur, e nëse fëmija qani, kukulla qesh, atëherë fëmija si kishë kuptu ma botën real. Po. E kështu që është shumë ma bukur kër fëmijo kujton se edhe kukulla po njët njëjtë si kurën. Po, dhe për që ato në menoj që për thmira shumë më rëndësimi pas krejt emocionet, se kur të ka një thmi nuk do të mi thonë me skaj, se s'ka gajle, po do të mi thonë po, është në regull kaj, apo mërzitesh me pytë për shka po ka, nëse kur të batë nërvaz, me lanë mu ka nërvaz, jo mi thonë s'banë mu ka nërvaz, po mi ndi krejt emocionet, ta manë qysh i nin, mi zhvillu, ta manë që zhvilluan emocionet, për mi ditë mi përpunu kur të është i rritur. Qka ke studiu ti që je ka që zhut? Unë s'kom studiu, unë kom kry, s'po ditë që me thonë, unë punaj në zyra, po edhe punaj me numra, di shka krejt qetër, baj statistika dhe analiza. Jo sa shloj kontabiliteti, po analizoj qysh hec puna, s'po ditë që me thonë, kështu ne. Qysh thuet shqip, statistika dhe analizoj. Statistik, po. Amo kështu ne, kam shumë arak me ledzu edhe për se i kam thmine me, kum ledzu shumë libra për edukem, për që zhvilluat truni thmijës. Sa fmi keni? 2 thmi, ka? Edhe unë gjatë, edhe për pasë mi pas thmine me, shumë kum pas dashni për thmi, se dy që shumë doken janë, babi jam thot, me lache, janë... Me lache, e vërtej. Kur folin qka menojnë, pa minuti shka, po, edhe për që atone. Cilat janë gjitha karakteristikat e kukullës kosovare? E thamë që nuk ka fytyrë, është me emocionin që e merë fëmija vetë, i ka duart. Po, kukla është edhe që thash parësit pa gjeni, se mund me zgjadh vetë fëmija, a është qika feme. Po, dhe me thamë një fëmi kër e merë, nëse fëmija e merë edhe e qunë ardit, kukla në bitet vajzë. Nëse fëmija e merë edhe e qunë dior, kukla në bitet djallë. Ashtu si fëmija e vendosë vetë. Edhe për mua shumë rëndësi për me thonë që edhe një djallë ku banë me pas një kukull që ka fistan, edhe banë me adhone emnin djarë, se edhe djemë të kanë marak me vesh fistan. Po, se djallë jam për shemull ka marak mi lyth thojt, edhe pse babi jam thot, jo, kjo është djallë, nuk banë mi lyth thojt, po për mua është më rëndësi me lanë të mirë, mu zhvillu që është donë vetë. Edhe kur djallë jam ka qef mi lyth thojt, edhe me vesh fistan, unë ja veshja edhe me krenari del me djallin tem. Për mua është shumë rëndësi, mi mësu thmien pis voqlis, me dëshirat e veta. Kush jeti, gudzon me dasht, kush don. Po, me kofizu. Po, edhe kofësit që gudzon me dasht një qik, edhe kofësit djallë, gudzon me dasht një djallë. është tishka shumë mu kanë relaksune, mu kanë e qelë për kretë botën. A ke mendu me pas një kukull që është e veçantë, që kur fëmija nuk njët mirë, me e kërku qatë kukull, që ajo si fatë, për shamull, si ëngjull, jo si ëngjull, po si kukull bekuese, si kukull ndihme, si ndihme thanë. Po, natyrisht është ideja jem qashtu, po tash si cili thmije merë në rryshe, edhe luna dhe shumë rol të madhë sa lojna ka thmija të mi për shamull s'kanë shumë lojna, unë jetoj kështu minimalistik, a thuet edhe shqip, po, kena shumë pak lojna, ma ato e kena zgjadhne, edhe mjatë mi kur të mërzitën, një herë të ona, ama kur të janë nërvaz me mushkojnë, e marin kukulla, edhe folin me kukulla, ama besoj që një dhomë e thmive që është platë e mushne me lojna, dhe kukulla dikun është me një paket, ka mundësi që nuk e zgjadhë ta një thmija kukullën për me folë. Po, e mera që e donë. Po, menoj që kur të kima pak sene, i vlerëson ma shumë. Kukullën tënde që e ke kriju ti, para shqiptare, që të ka shku mendja me kriju një kukull dhe që vetë vërtit për mua është shumë krenari. A du të quaj kukulla kosovare apo kukulla dardane? Nëse kukulla quaj dardane, mund të quaj ndardë dhe do të kenë dy moshat, mirë po kukulla është edhe e ke kriju ti, i thëjmë kosovare, mirë po do të ablejnë edhe gjitha kulturat, nështë është ma mirë kështu me lanë, si kur që ke vendos ti, pa emër fare. Pa emër fare, po. Se une kuklat ditë që tash që janë shqit ma shumë në shtetet jashtme, janë shqit ma shumë në Zvicër, kanë bli ma shumë Zvicran, ka pas normal edhe do shqiptar që i kanë bli kuklat, po më në që është ide mirë për me lanë pa
Pa emër. E ku janë shitje kukullat tua? Janë deri tash janë 15 qitore në Zvicër, që i shesin kukullat. 15 qitore, bravo. Që ku mujtë mi arrit, që ku më kontaktu dhe që e ku më kalëzu për projektin temë dhe që i ka pëlqy ideja shumë, mi angazhu gratë të Kosovës edhe mi shqit kukullat në Zvicër. Edhe e kam online shopping temë, edhe aty mu ble kukullat. A një fotograf në Kosovë a një personalisht fotograf në Kosovë që bëjnë kukulla? Jo, personalisht nuk i kum njoftu kur, kështu drejt për zdrejt, ama me FaceTime. Tash i kum njoftu prej dikuj, na më ka thonë që kush ka nevoj për punë, i kum kontaktu, i kena provu me kep bashkë, kena këqyra po hec puna, jo, apo shkon për dore, e që shtu. Në tash i kam shoqe dhe ato. A që shumë e do në Kosovën, da finë? Po, e du Kosovën. Bravo. Po. A shkon shpesh, a që një është Kosovë kur je? Po, unë shkojmë nashta një herë 3 vjetë shkojnë në Kosovë, se di qysh ma lyp trupi me shku, nuk muj me thonë qysh, nuk shkoj gjdo verë, ama një herë 3 vjetë pa tjetër. Ta shka qenë dhe kjo pandemija? Po, edhe di qysh mas 3 vjetë ma lyp trupi me shku, nuk rri shumë gatë në Kosovë, se di qysh verës nuk kam marak kur të mblidhen shumë njerës. Dorsmat. Ka marak me nejtë kështu ma qetë, me ma pak njerës, edhe ma shumë ti ka marak kur të shkojnë Kosovë që me nejtë në Katon. Në Katon? Po. E do në Katonin? Po. Këtu Zvicra e tonë në Katon a e tonë qëtetë? Në Katon. Në Katon? Po. Gjithmonë Katon është ma mirë. Po, mu më pëlqenë. Mu më pëlqenë edhe qytetet shumë, ama menoj që kur t'jenë qytet, tani kur të shkojnë mbromja në Katon, kur ta kam tani që zdrimin para shpis, që ajo është për mu qëtësi. I hekstrisin. Dafin kukullat tua, a janë një madhësi, apo janë sikur këto dyja, kjo këtu e bardha, edhe kjo e njërë kafe që i ke. Tash këto kukullat tua, janë gjithmonë në këtë madhësi, apo janë edhe matë mdhaja, matë vogla, në gjyrat ndryshme, se i kom po në Instagramin tanë, ku mund dënë me të gjithë shikus tonë? Si është Instagrami jëtë? Instagrami është ungenet.ch. Kina shkru parë si që të... Po, mundesh me të regu para kamerës, e kam shkrujt, unë do shtë ti e kështë shkrujt ma mirë, po unë e shkruta. Të regoj edhe pak të mbetet para kamerës, pra, kjo është Instagrami i Dafinës, mund të sheni aty kukullat e saj, falindiri Dafin. Falindiri. A menon të me ju ba kukullave Pampers, se unë kam mësu pedagogji se në qoshnin tonë, sidomos, gjithmonë ajo barriera e edukimit fëmis i mbetet grus. E për me undi edhe burri në të ardhmen si brend, du të me fillu nga fosht njëria e tyre. Për shemë edhe një djarë me pas një kukull edhe me jamnu Pampersin. Mandej aji nga fosht njëria, nga fëmiria e kupton se duhet me qenë prënd, mëson të jetë prënd. A ke mendu edhe ti kukullave tua me ju ba dhe Pampers? Po, me të thonë drejt nuk e ku menu, se kena folë edhe parëzit, unë i ku më rritë fëmine mi pa Pampers. I ke rritë fëmine pa Pampers në Zvicër? Po, se normal kanë pas Pampers a vesh, ama ku më shku me fëmine mi në WC, se mu më do këtë nashta këto kam pak si ekstrem, ama mu më do këtë se është respekt për thmin me shku me thmin WC, jo në Pampers. Edhe për që ato thmijat mi janë rritë pa Pampers, po mu për më pëlqen ideja shumë, për mi angazhu edhe djemët, me kukla. Po në dukem edhe me thonë që edhe djemët banë me lujtë me kukla, jo vetëm me kera. Edhe për që ato kisha mujtë me bo një Pampers me... E mund ka shku me ndja edhe me bo nga një liber, për kukulla, kjo është ai libri që të folja, që kukullat ta kenë offer, ose fëmiju për shamull t'ja të regoj kukullës pastaj një prallë. Po. Qka menon ti më the që ka qenë mirë një teme veçantë që këto kukulla? Po. Qila është ajo që menon ti që do t'ishte një, unë dhe shkoj një libër të vogël për kukullat tua? Po. Tema jem është që
si të folëm edhe parësit, për mua shumë rëndësi për më konë qëto njeri me gudu më konë që shdo në më konë aj vetë. Unë kër jam konë e vogël gjatë këm pas marak më konë djallë, dhe në 7-8 vjetë, unë i këm pas flok të shkurta, Lull me kire? Po. E qka të thëshin, në masë nuk banë? Jo, kur s'këm vesh fistana, e printe mje kanë akceptu, në ashtë atë isha konë djallë, e kisha lykë më konë qik, ish konë ma problem, amo e kanë akceptu. Po, se ne duan, e ne djalli ka ma shumë privilegjë. Po, amo për mu ishë konë shumë shtirë, për internet të më kështin thonë, jo, ti do të mi pas flok të gata, ti do shmu vesh me fistana, dhe për që ata është për mu të qyshe kam kështu ndjeni në zemër, që është shumë mirë për me eduku thmjen prej fillimit. Me lanë lirë. Me thonë, unë du t'ju edhe me dashti mu konë qikë, edhe pse ki trupin e djallit, ose ryshe, unë du t'ju edhe kofse donë ti një qikë, ose një djallë, ti e vladi jem. Apet. Po, edhe unë mënoj që kur i edukojnë anë athmin prej fillimit, ashtu ka shumë a shumë dashni në botë dhe ka shumë a pak luft edhe shumë a pak raste të shtira që njerës nuk dojnë më me jetu se nuk e njën vetin që donë dikosh edhe njën vetin keqë që nuk janë qysh... Vetvetja. Po, qysh dohet më kanë për botën sa që thuhet, po, s'po di që edhe më kuftohet. Mirë. Edhe për që ata është kanë teme mirë për me bo për liber, për me ledzu thmive prej fillimit, me kalëzu thmive që ti ku zonë më konë kush danë edhe unë du ty pa kufi. Amo besoj që tash edhe është tuar një generacion, një generat e re që është shumë moderne, që është shumë e qeltë për qëto sen edhe që nuk thojnë ti nuk je mirë se ti nuk je normal ose të shka po përkrojnë për kretë senet tash edhe në Kosovë shumë njerës të ri që angazhohen për këto tema dhe që femna që angazhohen për drejtësin për femna, po menoj që është tuar një generacion shumë i mirë dhe i ri dhe që ka më po shumë moderne kretë. Ti i ke disa gratë në Kosovë tash, i ke angazhu edhe i pagun ato gra për kukullat e veta, për kukullat që i bëjnë, ato morin rogë për i teje, ndërsa kukullat qitën në Zvicër pastaj. Po, a ke shumë kontakte me shoqata ose projekte që kryojnë kukulla? Jo, për momentin nuk kam kontakte. Unë ja kom njësë thjesht si hobi, edhe kom po që po ka shumë interes prej Zvicranve, prej shqitore dhe ta një urit e modhe. Edhe për mu i shkon mirë, mu rrit ka dal-dole, se normal unë i kam 12.000 vajgjel, edhe jam e angazhune, edhe jam të punu, edhe jam të bo shkoll, ama mu që shtu në qysh është për momentin të hecë është të më pëlqy shumë. I falenderojmë sponsorët tanë, pa të cilët nuk do të ishte i mundur ky emision, falemnderit të nderuar sponsorë dhe shkojmë me marketingun e sponsorëve. A ke mendu me ju bo kukullat tua edhe bagazh, kofer, e kam dëgju dikon se disa qerdhe, fëmijëve, organizojnë me i dërgu kukullat, ju marrin fëmijëve kukullat, edhe ju thojnë që po i dërgujmë kukullat vetë në pushime. Të me thani marrin prej fëmijëve edhe i dërgujnë, i mshepin dikon kukullat, edhe pas një javë ose 2, fëmijët janë duke shetit jashtë, edhe kur të kthejnë brenda për me ngrënë bukë, kur e shofin, kanë ardhur kukullat, janë kthyer nga pushimet. A ke mendu me ju bon nga një çantë vogël? Jo, për qikën tem nuk ish ka një ide e mirë, se tja kisha marrë asena kukullë me qunë pushim, asena e kish mungu kukla shumë.
edhe për që ato nuk e ku menu kur, jo. Se ke mendu me i tërkue? Me qumë pushim. Jo, unë kështu kam dëgju që disa qirdhe u amorin kukullat edhe i lanë fëmijët qëllimisht një 2 javë pa asë një kukull, me shikur çka po ndodh, edhe ju thonë që kukullat kanë shku në pushim, pastaj ata i merr malli shumë fëmijët për kukullat e veta, edhe një ditë kur janë fëmijët duke losur jashtë, vinë kukullat nga pushimi, edhe fëmijët vrapojnë. Jo, unë do lujna qera shka i kanë ja heki ka njerë, edhe ta një apet ja qes, për mësë mi u mërzit, për me pas, mi u duk se janë lujna 3, amo janë lujna që i kanë pas pra 2-3 javë, amo kukullat jo, nuk ja heki se kukullën e ka kështu, e ka të zemrës. Shumë mirë, ndështë ta këshe mujtë edhe me bo një muzej të kukullave, me mush me plet kukulla. Me artë mitë mi po kukullat e dafinës. Qka bojnë fëmijët me kukulla? Fëmijët i marrin kukullat, edhe kur shkojnë me bledi qka, disa i marrin edhe në shkollë, disave jo duket se po i sjellin fatë, kur e kanë kukullën me vete, i lajnë, i ushqejnë, qka, dhe në qka tjetër, qka bojnë me kukulla? Po, bojnë shumë cene, për shembull bebat të vogla që janë i kopin këtu kanë marak rrit, e kam një kliente që më ka lyp mja në rrit shkuklën se beba vetë e ka shni këto të në kohë në gojë, edhe ju ka nisë mi bucu dora. Edhe tani për fëmijën ma të retun që janë i marrin kukullat në kretë jetën që kanë ja integrojnë në loj, ose kur janë nervoz ose diçka, ose luajnë si rol, unë jam mami ti e fëmija. Dhe ajo është shumë interesante. I japin një laçe, i ushqejnë. Po, është shumë interesante me po tani fëmija që shfol me kukullën, tani mujsh edhe me reflektu vetin, e shojsh që shfoli unë me fëmi, se fëmija mëson që shtashën e porzit prej prindit. Nuk mëson veç të i fol, po të i po shka po banë prindit, tani edhe fëmijat njëjtën cjele e banë, dhe është shumë interesante. Interesant. A e ke pa dikun e kam pa në rjet, në Facebook, në dokët e kam pa në luftiku një fëmi, shef të merë diqka, edhe jam byllë kukullës vetë sytë. Që kukulla mos me pa. Ndërsa një PM Gjoni e ka, kur i blenë mami vetë diqka, Gjoni i jep kukullës. Ja falë kukullës. Ja jep qërat e veta edhe të këshimit. Po, shumë mirë. Interesant. Do me thonë fëmijët me kukullën, kukulla është shkolla e parë. Do me thonë është ajo akademia e parë e fëmijës është kukulla. Me kukullën mësohen me bojnë patek të ndishëm, i japin qëra sikur ushqim, se me ndonë që edhe kukulla është e uritur. Interesant është kukulla është, ka fëmijë që vetëm me kukullën qetësohen. Edhe mu më do këtë që është lojnë më rëndësishme për thëmi një kukull. Jo mi pas 3-4 kukulla, po një kukull e qatë kukull me dosh me krejtë zemrën. Po qatë kukull, si kur që e ke dosh një kukullën e halështane, që e ka kip me atë basman. A dim në i vjesh për kukulla? Jo. Asnja? Jo. Kam një kukull me kuti? Po më kujtuat, ama nuk e di, jo. Nuk e di, asëm nuk di. Veç, kur e përmenda për librën, ndoshta kishtë qenë mirë me shtuj disa vjersha për kukullat, sepse të vogla, me 3-4 reshta që i mbojnë me edhe fëmija, sepse dite më shumë po harrohet këto vjershat e fëmive. Si kanë të regu gjyshet tona, dite më shumë tash këto po harrohen. Po, është e vërtet se unë, kur ka linë qika, jam interesu edhe unë me mësu vjersha, se për trunin e thmjes është shumë me rëndësi me pas... Me ditë qka, me mbajt men. Me përsërit apet njëjtën, me a përsërit qdo ditë. Edhe tani kum lyp babit më le libra prej Kosovës për me mësu do vjersha se do të svitat të vogla. Po, të vogla, kam një kukull me kuti, e ko emrin. Po, edhe tani kështu në... Unë i kam 2-3 qera, ta shpitham këtu në emisione dhe që i kumë... Pa, haj, pëje një! Pëje një! Që i kumë bëmë thmi për shemë zona Ariona, njëto. Zona Ariona janë shoqet e mira, i thonë njëna tjetërës, kena shumë dëshira. Bravo! Edhe për shemë qika jem, edhe djali jem, shumë kanë marak, mi a thonë këto, dhe tash edhe Viola e thotë edhe vetë, dhe është diçka që është shumë me rëndësi për thmi si do... Vajza jute Viola është? Po. Me ledzu librat edhe me kalzu vjersha
me angazhu fëmin ma shumë me libra se sa me kompjutera, kështu. Po, kompjuteri është shumë i damshëm është për fëmijët. Cilat janë planet tua me kukullat? Edhe si e kam prit prindit to krijimin e kësaj kukulle? Shumë mirë, mami edhe mami ti ka pëlqy shumë, se edhe mami e ka zemrën shumë të mirë dhe ajo ka marak krejt vermini mu, që ashtu e kena në familje. Edhe mami unë ka ndimu edhe me gjetë materiale, se unë kukullat i kepi krejt me materialet vjetra që njerës tojnë mi gjutë, për me mbrojt edhe botën edhe naturën, për mes me ble materiale të reja. Unë e njoh një rëbaqip se do të tregoj, e kam shoh që miket mirë, është një gjakovare, e ka një lokal në Cyre edhe të tregoj, mundesh me marrë prej asaj materiale. Shumë mirë, faleminderit. Po shumë unë lajmërojnë tash, po në fillim normal ku nuk e kanë njoft projektin, njerës nuk e kanë ditë, e mami tani më ka ndihmu me gjetë materiale, edhe ka njerë kur kom pas shumë punë, edhe kur jam konë shumë angazhu në mi ka këqyrë thmijen, edhe më kanë përkratë dytë shumë projekt, edhe babit ashtu kështu ka pëlqy projekti shumë, se babi shumë është marak, mu angazhu në Kosovë. Edhe i ke angazhu gratë në Kosovë? Po, i kom pas prej këtë vendimen. është edhe ajo është shkote si vjërsh, që na kam mësu babin në shkollë Shqip, na shta shqiptarët edhe njojnë, Skenderbeu i ka thonë djallit vetë, Gjergj Kastriotit. Gjergj Kastriotit, bravo. Gjergj Kastriotit. Theja një shtage ka thy, theja 2 shtaga, theja 3 ka thy, tani dikur janë bo 5-6 shtaga. Edhe i ka mënu mi thy, thupra, dhe nuk ka mujt mi thy, edhe i ka thonë, vetë nuk thejnë, duhet ndim prej ma shumëve njerës. Kur janë bashkë nuk thejnë. Kur jemi bashkë jemi të pathyshëm. Projektin pandimin e familjes edhe pandimin e grave të Kosovë nuk isha mujt me nisë, edhe për që ato është shumë mirë me pas përkrajnë për krejtë. Bravo, Dafina, vërtit, unë e shumë një emprenore me këtë projekt. është diçka ke fillu me gjëra të vogla e me dashuri shumë të madhe. Edhe këto, kur fillon njeriu këto gjërash, atëherë arrin shumë në jetë. Sepse nuk e ke bërë për vete, e ke bërë për fëmijët, e ke bërë për gratë shqiptare. A komunikon shpesh me ato të gratë? Po, komunikoj shpesh, sidomos kur t'i shkojnë materialet në fillim, folmi, qyshe tek mi kep, edhe tani... E ngjyrat, se nuk u përgjigje për ngjyrat? Ngjyrat i kombinoj unë prej Zvicrës, ata marrin paketin kështu krejt për kadetne, edhe me shablon me krejt, edhe vetëm ka nevoj tani me vizatu, mi prej edhe mi kep, edhe mi mbush. Kukullat janë ndryshme, apo? Do me thonë ki kukullat bardhat, ki kukullat kuqe? Se dhja ka për momentin kukullat kuqës janë bo shumë. Do me thonë ka shumë ngjyra? Po, janë ngjyra, qëfar materiale marë, me që ato materiale provoj me punu. Ta bësh një kukull në ngjyrën kuqeze? Në ngjyrë kuqeze, po, dhe ka me ta qutë tyje si të ratë. Faleminderit. Po, përse. Dafina, a ke kontakte me njerës në Zvicër, ose jashtë Zvicrës, që bajnë kukla, që nështë nuk janë si kukla yte, po që bajnë. Tash ma se ke fillu ti me këto kukla, a ke marë kontakte tjera me lodra që prodhojnë? Jo, për momentin jo. Mund kishë pëlqyt kishin bëdhe qërtë njerës projekte njëjta si kur të mjetë, për më mujtë me angazhu edhe ma shumë granë Kosovë, edhe kofë se ka dikush të shirë me mjanis projektin, edhe kofë se ka nevoj për ndim, për në fillim, unë më kontaktu muë. Me bo kukula vetë, ti vetë me imësu po damë? Jo, se me bo një projekt qeter, për shemëll me kep t'i shka qeter, me punësu gratë të qysh në Kosovë. Tona, bravo, bravo. Se mu më pëlqen shumë me atë hapsin që kena në Zvicër, mi përkra njerës që jetojnë në Kosovë, gratë e burat. Se në Kosovë ka shumë njerës që janë shumë talentun, që kanë shumë talente, unë për shemëll nuk kam kurfar talenti, ama për minimu atynve që kanë talente. Se e ku marrë dhe një piktur, në ashtë ta banë me kalëzun. Po, e kujtë është piktura, e kam po, më ka përqy shumë. Banë me kalëzun ashtë ta. Po. Kjo është piktura e shkurte Ramushit. Shkurte Ramushit? Po. Qka i ki shkurtën ti? Se kam kur gjo. E ku e mori pikturën e shkurtës ti? E kum njoftu për mes Instagramit e kum po, edhe e kum porosit pikturën për në shpitem. Edhe ku marta që këto me vetë me kalëcu. E ta ka dërgu për mes... Për mes postës... Ngritë edhe njërë para kamerës, ta shofim mirë. Për mes postës e ka dërgu në Zvicër. Po, mund me dërgu për mes postës, po për fatë miru konë babi jam qatë në Kosovë, edhe ka mujtë me shku me marë.
Edhe mu më pëlqen shumë me pas në shtëpi tema një pikturë. A mundesh me marrë edhe pikturën tjetër se i kishe edhe një? Po, patjetër. Një pikturë që ka bo një femën shqiptare që punon me krejt zemrën për artë. Edhe kjo është piktura e dytë. Po, kujt është kjo pikturë? Edhe kjo është e shkurtës. E shkurtë e Ramushi. Ramushi, po. Edhe është kështu si ide me këqyr krejt që ka jetojnë nga për shtetet jashme. Me bashkëpunu me atë dhe jo? Po, edhe mi ndimu femnave dhe grove që janë Kosovë. Mësë me shkur, për shemë, një kia me ble një pikturë. Po, bravo, Po, me bravo. këqyr shka ko që gjësene dhe është t'i shka shumë ma shumë vlerë. Ti po flet fjallë të mrekullueshme. Faleminderit. A ke pikturu vetë të herë? A ke pikturu ndonjëherë vetë? Jo, jo. Asnjëherë. Me smi po, ama nuk janë pikturat që mujna mi vjerë dikon. A luan shpesh me fëmijët to? Po, normal. Luan vetë, te? Po, normal. Tanë dita më shkon me fëmi. Po. Kam pa unë nëna të reja që edhe kur gatuin diçka e marrin fëmin ofër edhe i thonë tani po e marrim vezët, tani mielin, i përzijem, pastaj i qesim pak sheqer, pak qumër, që fëmiu me mësu edhe gatimin, kështu, a bënë edhe ti kështu? Po, se unë i këmë rritë fëmin si kur Maria Montessori, qësh mas vizionit asajna, e që ka jam i kota që i banë 5 vjetë, ajo din taman me përgati dorkë, pa ndim taman. Pa ndimën të me po dorkën? Po, edhe i banë do sene, i kombinon shumë që sta merë menja që mu ishmi hongër bashkë, po i banë shumë të mira. Jo, për fillimit u angazhun në punën e të përtiqme, po. Se që ajo është për thmi loja dhe për mu është... Njëherit loja dhe mësem. Po. Dafina, falenderit shumë që ishe pjesë e emisionit Reflekta dhe të urojmë shumë suksese me kukullat tua, uroj që kukullat tua t'i shohë në çdo familje shqiptare. Edhe vërtet është diçka që na ka bo shumë krenare. Një vajzë shqiptare të krijon kukullën edhe të angazhoj gra të tjera në Kosovë. Kjo është diçka tepër e mrekullueshme. Faleminderit, edhe unë shpresoj, ose tham inshallah kam shumë pull, se ma shumë se shitën kukullat, aq ma shumë gra muj mi angazhu në Kosovë, normal ku nuk shitën kukullat nuk muj mi angazhu. Dhe për që ato faleminderit shumë, inshallah kena krejt bashkë sukses. Inshallah, mendon që dikush nëse ka një dëshirë me kriju një kukull ose diçka tjetër, a mundesh, ose dikush nëse një grua donë vetë ju me materialin e vetë në Kosovë, me kriju një kukull, a mundesh me i tregu si me bo? Po, normal, po të me këqyrë tani do shta është mirë me bo një video, një video ti me bo që mja tërgu krabë. Veç unë besoj që jam e bindur që kukulla yte ka me pas shumë sukses në Zvicrë, në Kosovë, ku do në botë. Faleminderit, inshallah. Miru pafshim Dafina, shikues të nderuar, miru pafshim deri në emisionin tjetër me njerëz tjerë, edhe shpresojmë që gjithmonë të kemi në emisionet tona vajza sikur Dafina që na bëjnë krenare. Deri në emisionin tjetër, miru pafshim.